Unë jam Flamur Shale nga firma Fokus Strategi, e kem ditën e martë, 19 janar 2022 dhe jem të rrethi burimit. Që i bjen, dhe më thonë, rrethi stokët. Jem të reforma agrare dhe kolonizimi në Kosovë, 1918-1941, Milovan Obradoviq, 1918. Shtojtësa, lista e kolonistëve dhe interesentve agrarë nga teritori Kosovës. Edhe burimit, më thoni stogo, ndahet edhe këto në komuna. E kemi këtu herë komunën e Rakoshit. Dhe këtu është fshati Kernin. Dhe në Kërnin kanë ardhë nga Republika Socialiste me malit e zi 27 vetë. Pas taj vim fshatit Dëz. Tu kanë ardhë nga Serbia 3 persona. Jo, gabimisht. Edherë, do më thonë, është rreth i burimit, se dola këto për tej. Është, do më thonë, rreth i burimit, komuna e Rakoshit, në fillim të një fshati Kërnin. Në Kërnin kanë ardhë nga Malizi 27 persona, nga Republika Socialiste Serbe 8 persona, nga Kese Ake, që i bjen vetë nga Kosova, 3 persona, që e kanë ruvenë, ose e kanë shtu tokë, ose kanë pasit interes. Pastaj, fshati të qepë, këtu e në 17 persona nga Malezi, 14 nga Serbia, 8 nga Kroacia. Fshati Veriç, 21 nga Serbia, 21 nga Malezi, 19 nga Kroacia, njën nga Kese AV, që i bjen nga Vojvodina, përndo këtë. Njën, dhe më thëmë, vetëm njën, një person, ka orë prej Vojvodina aty, vetëm një person nga Bosnë e Hercegovina. Shte interesant. Po mirë, po duktu asë. Kërë ndëgjëj, pastaj, atër shkoj të interpretimi, për shemë. Këto, edhe interpretimi i të dhanëve, për shemë, se një person ka ardhë. Kjo është shumë interesant. Apo këtu nuk ka, dhe thëtë, intervista me këta persona, apo të ngjajshëm, në më thonë ku zbulohet qka ka qenë arsyja, kështë më rrë, po në përgjësi një s'kanë të ashtë tokë. Amë do më thonë këtë temi të ratoj pastaj kur të ndëgjoj. Pastaj, vetë fshati Rakosh, më thëmë. Këtu kanë orë nga rese se 6, nga kese ok 4, nga rese me 18. Nga Rusia 2. Edhe kjo është interesant, më thëmë, ka edhe në listu edhe përshemë prej tjera vendëve që kanë orë njerës. Më thonë nga Rusia, 2 persona jënë vendosë në Rakosh. Nga Kese AV që i vjen nga Vojvodina, 1 person. Nga Resese, Resemeze, 1 person. Pastaj është fshati Sushic. Dhe më thonë, në fshatën në Sushic jenë vendosë 3 persona nga Kese AK, 3 nga Resese, 27 nga Resemeze, 4 nga Reseke. Pastaj vjen fshatë i Shalinoc.
Në Shalinët janë vendosur 20 persona nga Mualezi. Pastaj vjen fshati, domethënë nga RSMZ. Pastaj vjen fshati Uç. Nga RSMZ një person, vetëm një person. Nga fshati Jotani, pastaj në fshatin Zhekov. Këtu janë vendosur nga RSMZ 5 vet, nga RSS një person. Nga RSK një person. Pastaj në fshatin Bellopoj. Një nga RSMZ. Pastaj në fshatin Paralisht. Një nga Kese OK. Pastaj vjen komuna e Gurakocit. Gurakoci. Këtu është fshati Caralluk. Një nga RSMZ. Është vendosur në Caralluk, pastaj fshati Tomoc. Në Tomoc janë vendosur 5 nga RSMZ. Pastaj në fshatin Kovrog. Nizete non nga RSMZ, 2 nga RSS, pastaj vjen vet fshati Gurakoc. Këtu janë vendosur 3 nga RSS, 4 nga KSOK, 46 nga RSMZ, që i bjena nga Molizi. Pastaj vjen fshati Serbo Bran. Serbo Bran. 6 nga KSOV, 19 nga RSMZ. Pastaj vjen këfar rese se rese me ze. Njën nga rese se rese me ze. Shvendos në fshatin Serbo Bran. 4 nga rese se. Pastaj vjen fshati Stara Dran. Tet nga rese me ze. Njën nga rese se. Pastaj në fshatin Lukafci thot. Lukafci thot. Një nga RSMZ, do të thonë nga Molizi. Një nga RSS, do të thonë nga Serbia. Pastaj fshati Zalç. Dy nga RSS. Dy nga Serbia. 23 nga RSMZ nga Molizi. Pastaj fshati Drej. Katër nga RSMZ. Pastaj fshati Dobrush. Tre nga Kese OK. 232 nga RSMZ, do të thonë nga Molizi. Pastaj fshati Lukaci i Begut. Tet nga RSMZ. Pastaj në fshatin Prekoll. Prekoll. Një nga RSMZ. Në më thënë nga Molizi. Dhe pastaj vjen komuna e Burimit. Po në vetë Burimi. Në klopa, dhe më thonë, e qytetëza i stokut. Këtu është fshati Cerc. Në fshatin Cerc janë vendosur 2 persona nga RSS. Dhe më thonë nga Serbia. Pas në vjen fshati Dragolevc.
Një nga kese oke. Që I bjen nga vet nga Kosova, më duket, ha? Gjosh nga rese me ze, nga mali zi. Fshati muzhevin. Muzhevin. Gjosh nga rese me ze. Pastaj fshati lubozht. Dyn nga rese se. Non nga rese me ze. Pastaj fshati burim. Apo qyteca burim, do më thonë. Jo kjo është qyteca, do më thonë istoku. Qyteca istoku të të. Rese me ze, 15. Fshati Dubrov. Dyn nga rese se. 12 nga kese oke. 89 nga rese me ze. Po, 89 dhe më thonë nga mali zi. Pastaj vjen komuna e Vrelës. Dhe këtu është Orobird. Orobird. 12 nga rese me ze, dhe më thonë nga mali zi. Fshati Radafc. 1 nga rese se. 1 nga kese oke. 24 nga rese me ze. Pastaj vjen fshati Prigod. 3 nga rese se. 8 nga rese me ze. Pastaj fshati Dubove Vogel. Shtot nga rese me ze. Do më thonë nga mali zi. Pastaj fshati Lubov. Të dhe të tre nga rese me ze. Një nga kese oke. Okay. Pastaj në fshatin Kaliçan. Jam vendos 6 nga rese me ze, 3 nga kese oke. Okay. Fshati Kasic. Kashic. 2 nga rese me ze. 1 nga rese se, pastaj fshati Vrell. 12 nga rese me ze, 2 nga kese oke, 2 nga rese se, pastaj fshati Jablanice Vogël. 1 nga kese oke, 18 nga rese me ze, pastaj në fshatin Studenic. 4 nga rese me ze, pastaj fshati Banic. 1 nga kese oke, 1 nga rese be e he, kjo ke Bosnia dhe Hercegovina. 2 nga rese se, dhe me thonë nga Serbia. Nga rëtu jemi të fshati Banic. 1 nga Shqipria. 22 nga rese me ze, dhe me thonë nga Malizi, pastaj fshati Banje. 4-1, në bani 4-1 persona, po këtu së përshkruun nga jënë. Nuk po lëzën nga jënë. Dhe shta kanë arru këtu, kapimisht. Dhe një person nga rese ke. Edhe këtu do më thëmë fshati Bani, këta 4-1 persona.
këtu është edhe I vetmi vend punëdhënë ku nuk janë emrat listuar në mënyrë alfabetike. Nuk është në mënyrë alfabetike kjo. Përjetë që gjithçka ka qenë në mënyrë alfabetike, ama kjo nuk ka në mënyrë alfabetike. Do të thotë këtu ka ndodhur një gabim. Alo, do më thonë fillon me shkronin. Jo, nuk janë këta emra në mënyrë alfabetike. Edhe si pas tani, ndështë me këshyrë pak emrat, me zvëllutin e janë prej Malit Zia, prej Serbije, apë tjetër veni. Ndështë është edhe kjo. Më I dhe këtë ndërshëta me më posë... Ne, nuk përdu me interpretu këto, se në fundi I bjerë në interpretim kjo dhe në fund nuk është korekt. Thjesht, dhe përdo në këta emra nuk dhjet, nuk polizion këto, prej kajt vinë këta katër të një persona, dhe më thonë të cilët jenë vendosur në fshatin banje. Rese ke. Nga rese ke është vendosur një person në banje, vetëm një. Komuna e Zllakoçanit. Fshati Gjurgjevik I Vogël. RSS 11, RSMZ 14, RSS, RSMZ 3, fshati Zllakoçan. Fshati Zllakoçan, fshati Zllakoçan I vendosur nga RSS. Nga RSS edhe të persona nga KSO ke 2 persona nga KSOV 1 person në vetëm një RSMZ 10 persona në fshatin Potoçan 4 nga RSMZ në fshatin Renovc 2 nga RSMZ 8 nga RSS fshati Klin Njën nga rese B.E.H. dhe më thonë nga Bosnë dhe Hercegovina 5 nga rese C jënë vendosrë aty Njën nga KSOK okay. 3 nga rese C, rese MZ 4 nga rese MZ Pastaj fshati Joshanic 22 nga rese C Jo nuk e vërtet edhe këtu ku ka jo alfabetike, do më thonë edhe këtu po shot disa lista jo alfabetike, ndoshta alfabet, ku me ditë qka është arsye pse është një pjesë alfabetike, një pjesë jo. Ska gjo lidhe, do më thonë ajo, se edhe këtu pas ka lista jo alfabetike, ku kështë është. Të fshati jo shanic, do më thonë në fshati jo shanic, jenë vendosë 22 nga RSS, 10 nga RSS, RSMZ 4 nga RSK 33 nga RSMZ 4 nga KSOK 2 nga RSM Kërnic 12 në fshatin Kërnic janë vendosur 12 nga RSS, 7 nga RSMZ, 1 nga RSS, RSMZ, 4 nga RSS, KSOK, fshati Drenashiq. Nizet e 2 nga RSS. D
D nga rese, B e he, do me thonë nga Bosnia dhe Hercegovina. Një nga rese, se rese me ze. Gjasht nga rese, rese me ze. Jemi me dosrën e Dra Në Dranashic. Shot e shtupel. Nizet e dy nga rese se. Një nga rese se Kese, oke, okay. Dë nga reseke, një nga Rusi, nga Rusia. Dë nga resese, rese me ze, 13 nga rese me ze. Pastaj fshati biqe, biq. Pas nga resese, 7 nga resese, rese me ze. Pas nga rese me ze. Një nga rese B i H, do më thonë nga Bosnia dhe Hercegovina. Pastaj, fshati Pogradze. Pogradze. Një nga rese S, do më thonë një nga rese S. 4 nga rese me Z. 2 nga rese K. Pastaj, fshati Klinovc. Tet nga rese me ze, 2 nga rese ke, do më thonë nga Kroacia, 1 nga rese B e he, do më thonë nga Bosnia dhe Hercegovina. 7 nga rese se. Do më thonë, kjo është, kjo ka qenë tani rrethi i burimit, i stogut. Në video në ashëm, vazhdojmë rrethin e pejes. Dhe pastaj vjen rrethi i Graçanicës, Prishtinës, rrethi i Drenicës, i Podgorës, në klapa Therandës, rrethi i Mitrovicës, rrethi i Sharit, në klapa Prizrenit, rrethi i Gjakovës, rrethi i Podrimës, në klapa Rauvecit, rrethi i Kaçanikot dhe rrethi i Gjilanit. Dhe në fund të kemi të një burimet dhe literatura, të më thonë, që vjen bibliografia. Dhe me këtë përfundon, dhe me thonë këponimi, digitalizimi, punimit, reforma agrare dhe kolonizimin e Kosovë, 1918-1941, Milovan Obradoviq, 1981. Në rregull.